Shkojmë live tani me Komisionin Parlamentar të Medias. Për të ardhmen e fëmijëve ta. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Topi, besoj. Po? Propozime. Urdhroni. E parë, që kam arru këtu. Ju faleminderit shumë për gjithë prezentimet dhe halet, janë të përbashkëta për gjithë. Unë kam dy propozime, që më mirë se i dini ju s'ka kush i zgjidhi. Propozime konkrete, si do të zgjidhni të problemin e mësuesis. Iku kjo 340 nuk pi ujë. Qa mekanizma shtë tjera propozoni ju, se ju i dini më mirë nga të gjithë, që pasaj komisioni t'i qojnë në seancë plenare e t'insistojnë në qeveri që këtë zgjidhe. Këtë e kam të parën. Domethënë, kjo është një gjë shumë urgjente dhe unë jam shumë dakord që të specializohen disa universitete, s'ka të shpërndarë, pse shpërndarët në mësuesia në gjithë Republikën, po 1, 2, 3, 4, që kanë dhe traditë, që kanë pasur dhe shumë sukses, por më mirë se e dini ju, nuk e dim ne. Pavarësisht që unë kam 58 vjetë në arsim, po unë nuk e di. E dini juve më mirë se ju e keni halin mbi kokë. Këtë kam propozimin e parë. Të dytin që e kam shumë merak, pedagogu universiteti nuk mund të jetë vetë një mësimdhënës, po dhe një shkencëtar. Atëre, keni mundësi ju të bëni një për logaritje. Sa doktora shkencash keni planifikuar ju të nxirrni, po themi për një 5 vjeçar ose brenda një viti, dhe sa është fondi që duhet siguroj shteti për të gjithë këtë kualifikim pas universitar, se se bën dot me rrogën që ka. As qënë dot artikuj jashtë, se duhet paguaj, as mund të marri pjesë në konferenca, as mund shkoj t'i paguaj, po them pjesë marri, pa lej, pas taj, më thonë, ustimin, akomodimin e tjere tjere. Pra duhet jetë një fond, po këj fondi duhet e argumentuar që ne si Universiteti X kemi kaj doktorant të cilët për të mbyllur doktoraturën brenda afateve të përcaktuara, do të bëjnë 1, 2, 3, 4 aktivitete që duhen kaq para, këto para do t'i paguajë shteti se rroga që ka nuk i përballon dot. Unë them këtë duhet ta bëni ju urgjentisht, sa ka kohë akoma që të bëjmë sa korrigjime në buxhet. Ne kemi këto profesorë. Po, planifikimet për lundin e doktorantëve. Po. Po. I kemi edhe me buxhete edhe me numra. I kemi të buxhetuar dhe ne dim çfarë do ndodh në 5 vite në çdo universitet publik dhe privat që ofron studime doktorale. Faleminderit. Po, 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 po. Ju lutem, ju shteroni më tre. Jo, jo, okay. Atëherë, ka koleg të tjerë, ju lutem koleg, ka të tjera? Ka të tjera? Jo. Atëherë ju faleminderit zonja Kuçi, faleminderit shumë, zonja Sotirovski, faleminderit shumë, profesor Topi, faleminderit shumë, Golemi, faleminderit shumë edhe zoti Bekteshi, faleminderit shumë juve. Ose largoni se do votojmë, po. Ja japim dorën. Po. Atëherë, vazhdojmë kolegët që të mbyllim. Zoti Opre, nuk ju prezantova, po paskë të qenë këtu. Ju kërkoj ndjesë, ë? Shënimet i keni mbajtur, kështu që në rregull jemi. Atëherë koleg, po. Ju lutem. Po unë zbëra asnjë pyetje. A më pat mua të bëj pyetje jashtësisht? Plot me pyetje, shive, asnjë pyetje zbëra në respektin tuaj. Ju lutem, po. Zoti Beqiraj, në respektin tuaj unë nuk bëra asnjë pyetje. Ja ku e kam listën e pyetjeve. Të kuptoni tani. Të lutem. Të lutem, ja. Ja ku janë pyetjet e mia, asnjë pyetje nuk bëra në respektin tuaj gjithve. Jemi online, të lutem. Zoti Beqiraj, a mund të konkludojmë të mbyllim tani? Atëherë. Atë konkludojmë tani, të lutem tani, haj. Atëherë, në vëmendje zonjave të nderuara Bakiu dhe Tajraj, po? Ku është zonja Tajraj? Për relacionin, po? Bashkë me ndihmën tuaj.
të kemi gati do të vendosim në po, do ta vendosim në kalendar ditën e hënë kursi qyshtek. Tani jemi për votimin, ku janë kolegët për votimin në parim? Jemi në fazën e votimit në parim. Po. Votimin në parim për projekt ligjin për buxhetin e vitit 2023. E kemi ja në parim, e kemi vetëm në parim. Votimin në parim. Ju lutem. Vetëm votimin në parim. Jo, s'kemi mbledhje nesër, jo. Nuk kemi mbledhje nesër. Ditën e hënë do t'ju njoftohet në do t'ju mbase të hënë, po do t'ju njoftojmë. Po nesër duhet materiali, duhet punoni nesër për materialin. Okej? Okay? Atëherë në parim? Ju lutem kush është pronë në parim? Po? Po? Në parim po. Jo, okej, okay, si doni. I numërohet votat. Në rregull. Në parim është. Skaqje, po. S'është ka problem fare unë. Në parim po, se njerëzit do punojnë. Po. E bëhet pra, i numërohet. U miratua pra. Atëherë, ditën e hënë po kundër? Votimi kundër? Kundër po. Kundër. Po, asnjëherë po. Okej. Okay. Abstenimi po? Okej. Okay. Okay. Faleminderit. Atëherë, ditën e hënë do t'ju vi deri para të hënës do t'ju vi materiali. Faleminderit. Të lutem për ditën e premte, do t'ju vi edhe orari kur do të. Faleminderit shumë. Po. Faleminderit shumë. Përfundon mbledhja e Komisionit të Medias, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare.